Ndërkohë Arsen, ka edhe një çështje tjetër e cila sigurisht edhe kjo është e ndjeshme dhe që lidhet me korrupsionin në hipotekë. Si nisën hetimet, çfarë ndodhi gjatë ditës së sotme? Çfarë ke arritur të zbulosh? Raporti Zion ka mundur të siguroj dosjen e plotë të hetimeve të prokurisë posaçme kundër krimit të korrupsionit, ku rezulton se dyshimet se disa zyrtar funksionar të hipotekave por e disa shtetas të tjera përfshirë në aferën e korrupsionit ka nisur fillimisht nga një referim i drejtorisë Tiranë, ku kanë qenë të dyshuar dhe po i referohen dokumentacionit dhe oficerët e policisë gjyqësore të seksionit për hetime korrupsionin pranë drejtorisë vendore policie të Tiranë kanë grumbulluar të dhënë informacione për përfshirjen disa shtetasve në aktivitetin e kundralishëm që konsiston në ofrimin e dhënies dhe vlerë monetare ndaj qytetarëve për mbështetje të një subjekti politik të caktuar duke synuar ndikimin në rezultatin e zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare në qarkun e Tiranës dhe në 21/4/2021 është vendosur përgjimi i disa numrave telefonik të cilët më pas ka rezultuar se kishin edhe një përfshirje tjetër në korrupsionin si funksionar publik pranë hipotekave. Tashmë gjykata ka lënë në fuqi masat e sigurisë dhënë më herët për ta dhe për shtetasit Neritan Balbusha, Admir Buri dhe Gazmendia është vendosur arrest në qeli, për shtetasin PN është vendosur pezullim nga detyra dhe vazhdon për 4 të tjerë ende hetimi edhe për dyshimin e përfshirjes në korrupsionin zgjedhor, jo vetëm në korrupsionin me aferën për ndikuar kundrejt pagesës e 2 milion lekëve për të nxjerrë hipotekën dhe për të regjistruar pronën me një certifikat pronësie, ka mjaft komunikime, përgjime, mesazhe telefonike, vëzhgime në teren, të cilat do të jenë të zbardhura të plota në portalin ton shqiptarja.com. E kuptoj. Mirë, Arsen, unë të falenderoj për gjithë sasolle në vëmendje. U di nëse presim të tjera ngjarje në fakt apo çështje gjatë të ditës së sotme, por edhe kjo mbetet për të parë pra në kuadër të zhvillimeve të ditës. Ishim me kolegun Arsen Rusta.